Policia turke arrestoi të paktën 90 persona me lidhje të dyshuara me luftëtarët kurd, dy ditë pas një sulmi vetvrasës me bombë në kryeqytetin e vendit Ankara, sipas mediave vendase. Ministri i Brendshëm Ali Yerlikaya tha më herët të martën se policia kreu bastisje në 18 provinca turke në dy operacione të veçanta, duke arrestuar njerëz të dyshuar si pjesë e strukturës së inteligjencës së Partisë së Jashtëligjshme të punëtorëve të Kurdistanit PKK. Rreth 13.400 forca sigurie morën pjesë në operacione, bëri të ditur ministri i Brendshëm turk. PKK ka ullëhequr një rebelim të armatosur prej dekadash në Turqi dhe konsiderohet një organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. 10.000 njerëz kanë vdekur që nga fillimi i konfliktit në vitin 1984, të dielën dy terroristë kryen një sulm me bombë para ndërtesave të ministrive në Ankara. Njëri prej terroristëve u vra nga shpërthimi, ndërsa tjetri u neutralizua nga forca turke.